prekin. Po shtrejt shpi se shtrejt senit, ti kjo është. Jo, senet, me një rrogë, çka me bo me një rrogë tonë që ta thmi, çka me ngaj? Një mi pas rrogat e nalta, po kem rrogat e vogla. Pa ishalla e bitur Ahmeti na i shtrajtojnë, se na shohin qështu me fëmijë fukara. Po rrogat, se... Po, mal! Malo! Po është ky moj djalë zjemi, hec bre djali jem. Uuu, në është ky zjemi, edhe që brita ti është trajtu. Ez më hec. Ka ki nëna e tranua? Po hec në se është ky zjemi. Ai ka 100 du, prit ka dale i herë. Po hajde loke që tash. Hec se punata. Deri kur mo këta speca prishen, nuk presin. Prishen se s'ki kallëzu ma herët, tash ka konë shki ma përpara. Pa e di sa shtrejt jënë marrë, ta jënë prish mo. Sa shtrejt jënë marrë, e shka pa të lira. Që dy ditë baba i të shku të i ka bleton me të shtrejti. Shka më bo tash që në pari? S'me bo. Ka pa bëni, tu, haj, haj dini për ashtu, haj. Haj di luj, sa ka, ku më thoni që në herë mos mi bje fëmijët e sakakit në shtëpi. Nuk jenë sakakit, jo të taki janë. Sakakit ka për mi bje këtu ata thit. Pa jo dhe të vinë dhe të lujnë, fëmijën, sa shka me ju bo. Ku ka nërë, krejt zjemi Krejt zjemi, o marrë. Që s'jashtine babë në i druqit. Po ka zëtën u habita. U habite. U habita me këta të shkon me këta, u habita për zjem krejt. E lash, e lash unë nalë. Shkemi dhe tash, se s'kema që brita Jo, nëna gjithë ditën vish të fol për rënë. Po, po shka me bo, po dit me fol. Me a pas ti na i dru që tu e tash që ushtu shka me bo. Po ta nga more, jëm ku t'i la speca. A që të gjeva lype i fije që bëj. Ka gjeva të shpia, shku në katun me marrë speca, me shku në mas gjatë. Me ble. Shka me bo gjevës që s'ka që bëj ta? Qebre bi ma kanë mit me gue me sene të Kush ja ka hi, po? Jënë marrë me marrë fëmija të kune. Se kush ja ka hi? Që të ta fëmija tu. Do që ti ma garit ja ka hi, ani pa hi. Ku më garë, po ky veç se o rrit, ky s'ka vjetë. Se o rrit, ky bë fa dreshit edhe ky e ka rrit. Po, ti që sto po folën, që se nuk ti që ti kjetë. Sa keni ka po ta së rrugën më steqet të mija. Ha shkon shpicove. Një fesat se ti për gjithë fesat kemi gjithë. Hajde, ky ku e shkon? Hajde, shka? Shka po do? Ha, shka? Hajde, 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 Kon më re Që shka po më Burri jam, shka keni të bo që me bo? Shka po do në po? Ha, Xhafera! Shka po do në po? Hajde maj se i hangën, që në shotë, e qatë krej. Hajde, hajde, nënë, baba. Hajde hi që sa jam, su me bë fjalë që shtu. Po fjalë. Ta dhifsha marifetin tonë. Me marrë që tu në kur me hu që tu ha? Me mi rrjes mina, nuk ora aqë me dhe fëmija i saj. Me s'me kudzu në shpi tonë. Me najtë rahat. Kupila shki shirë që nërë tu dhe me bo se po, edhe mu përla. Fëmijë, qa fëmijë, me një që ashtu me bo njeri, për ditë rehen e mytene. Po du të ka për ty, du të me fol pak. Kanë prish speqë, s'ka me bo këtyne, e jënë mbletën me të shtrajta. S'ka të një me bo nesra. Sonte patëm me bo një diabetin, ta duhet me thirrën darkë sonte. A qysh me thirrën darkë? Zim ha çka thirrën darkë sonte. Ka me bo që na kanë prish edhe speqët. A di sa shtrajta? Aty krejt hajde tu ju kon, shka u kon, tash ka maru. Ka maru. Unë me thirrën darkë. Na vllazni jemi. Me dru me se vi këtu me dajak. Tash u kon, shka u kon, thuj tash të të vinë sonte. Po, dhe të vinë sonte se kem bo darkën. Darkën. Ose na shkon qënë që kem mësarifetën me të shtrajta kena ble. Shka me ju bo? A pin gjetë qatë kalit që shkon me Shkoni dhe një me marrë shku me marrë nusën. Nusën s'kena pare nëna. Se, no, no. E ku mi marrë pare? Shko dhe dhe me rrehu va. S'mi kanë dhonë hala paret aty në për 40. Shkon për 40, ja ke punu atje. Kom punu, po ai dani dhe fshan gojë s'mi dha. Shko, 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 se se ko jem ngusht që tash po duhet me shku me marrë nusën, nusja na ka metën palë. Se ne marrin nes shko, se për me rrit do piva në gjitë e kolin. Qysh, qysh Po, me shku duhet me me gjithë? gjithë kolin. Kena pare për piva. Kena pare, hajtë se i marrim huvat I marrim veresi, Ani, Ne s'rri pa pi piva së. ani, hajtë u bofshin mirë, shko në në merre, ani, hajtë zoti ta dha. Shka me bo tash, tonë me të I mëra birë. Këto janë ballabregët. Unë ja kum pas pa sherrin këtë në herë. I ka një 25 vjeta, 30. Jem gënërzu pi velespici. Ata djemë të djallit e kënë pas marri velespici i grashin tonë. I grashin edhe thëminja bilja i vogli, i ka dhe parfumi. I thash mëre, une, der ky, mës me ditë mi gra, boll, boll, boll natën vike, vike, vike i natë dhe qysh, thash, hajt pi marri ditë pa mësona mi gra velespisit në paraborë. Pa hypi në paraborë, pa mënona mi gra, po më shitshin kënë pinallëve kur qynë zbojke hiq. E, jo, thash, një ditë, kështu ish para në verë, ishin dalë djemë me mi, thash që në një qikë. Me mi, thash, pa shkoj pi shohe. E mora velispisin me veti, kur pa shkoj, ata pa keshe. Bab, thash, a pa dush me bon, thash, ku pa jeni në zorë, o, bab, tha, partzohesh a djali. E i shkon mingu, po plaki si thëminja, thash, po nërdzofsha, thash, a pa të dham tyja, mu pa më dham. Kur më hyp atje në maje, Bismillaha baba sheh, kam të njalle, bëth në samar, tu, vetë ka marrë të rëthouar, velispici. Eu, ja nisi, pa më vje flatë syve, e vjera unë ja, bashkë ke ma shpejt si kere me kullal, unë pa ditë gjon hiq. Prit që pa njallet s'ka, thash mara ta ka qiti i trose, se se muri është fort, Po, nga i për brina, s'ka. Nga i për brina, s'ka. E, u shka ka, mara që s'pa ka qetë? Kur ti këm dhonë njëri është fort brin, kur të më kenë me të brinët në dorë. Kur ku për mu, thash pa du me dek. Dita që s'kom pështim, i kom shel sytë, ish kur ka marrë tërthor të poshtë, pa du mu gjujt në hamak. I kom shel sytë, thash e i mara zot inshallah me kalaj lak. I, Prit që babi në tokë, s'ka. Prit që babi në tokë, s'ka. Shka ka, mërë, po. Qysh kisha marrë unë jërysh. Tasha sa në pëzaren, s'nalna. E, me zetë, dhe pa hunë e trosi tybe në kamë, s'pa muj me fol hiq. Pa i zoti po ta qoj kë sabrin që me zvet. Kur pa më qilën syt, pesho qila. Eu, u jo mëra thu kështu, se s'disha se mbiken me amë hiq. Kur pa marrë mu qu, ku mu qu, në hamam. Të më kishëra me nër juve, sa marin vete ma kish da frymën. Ato fërbrin të më kishin hinë gjyks, ma kish kap bagardaki veshin, s'më shojke hiq, s'ma shojke. Të bëne, ato farnallët të cilëshin të ma hi kry, më do kë që përdhon. Kur e pashi, s'pa muj mu me livrit, kur e kum shuj zonë të shtira, se fe, djalit, ju magjën e gatë që atë ju mjuj, thash pa des. Të vëna, ardh djali më kënë marrë, më kënë qu në bëllnicë, më kënë pa qu në sherë, në Gjakove. Kur pa këthillna, thasha thu ku jam më në ba, tavani ba, teshët ba. Lumë do farë qashafa, si në sherë, në bëllnicë sherit, mos si në Amerikë. Kur thash zara ku këna deke, ku këna shku në gjenet. Se disha që gjenetin pret, se sherë kur s'kum bo. Kur pa hi një sestër aty. Eu, pa vjetë e konë, më kishin shkru dishka të konë, se tha je ma mirë. Thash, ma mirë, thash, po, buk pa du ma hongër, më ka marrë runja, zorë gerë më bojshin. Kisha mësu me hongër të shpia ka i buk. Tha, Buka s'ka. Pse, tha doktori, ka thënë. Ku di mara doktori a du unë e buka s'du, po më bëshin zonë, më këshin gjithë barki për shpinë, desha me dek. Thash buk pa du, tha s'bon buk. Tha qe ku ki ushqim, ku o mara i ushqim? Po pa kqyr atje kishin bjerrë një, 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 një bardak e madhe pikë në dorë, që një kaj pikë, thash oj, ti, sestra, mu kësiz nuk e ndel një kofë mi pi, po çfarë ushqime ke, unë buk pa du, po në qato fjala hin djali, pa që shi, thash basi pa do me dek, marova, O, gajret, më thash, gajret pa hongër qysh, ku ki pati pa hongër, pse si një ardhën pa? Shka ki në dorë, i kish pas do garabia të shehrit vet. Kur mi ka dhënë që do garabia, ato i gjysë kile, gjysë kile i hongre, ma heken pak, më ranë bark në përdhomë që ato i dyqysh, po. E pa do me thonë që me lespizë ja kum pa sherrin. Edhe sa për daktor që pa t'jepshin me hongër pa di, s'këti, mos me pas dikush me tra mas. Qështu mo, me zvet. Hajt më shkoj do. Hajt, hajt për çfarë? Hajt për çfarë ti? Të vini punë tjetër veç mi kështu këto ka ka mua. Je zila të thu, hajde më. Opa, ju nga tjeta. Po nga si? A po shkon se? Je mirë. Qe vallahi. A po vante? Jo më shfa po vante është që mirë, nuk. E qysh? Në shkollë. Dur pse e ke lidh? Ja ku lidh më ti Muhamet se që kjo situatë e hongshin 700.000 dreqin e ky s'përri rahat me këta gishta me zvet. Gishtat e vet janë fëmijë o kë. Më fëmijë o ky gishtat e vet janë. po. Ai unë s'po kam gajle po ky bën unë e ha. Çka është kjo? Wallahi Muhamet lese me se ja ku mush mendën se ky është që është me se ashtin man tibili. Tu nga tjeta. Mirë dita, drejtor. Mirë Mirë dita. O, jo, la, jo. Ja, jeq. Që na thanë shefit, Ju jeni, a? drejtor, drejtor. Ju jeni. Cili jeni? Unë, unë male, ky beqe. Mala, ti? Beqe shumë drejtor. Oh, për ju që letra është arë. Shko, shka e Prej letra, drejtor. bashkisë lokale Shko, kina po më në. 4 Malladum. Po. Bërllogën ju si keni hek plot që dy javë. Drejtor, mos të kanë shku për në konqeta, se na... Ndrumën di konqeta. Na pas kanë ndru, vallah. Se jeti Mala dhe Beqa. ti Beqa që du që enat e ju janë. Na pas kanë shpi. Drejtor, që kjo kohë ka shpi, në po të kanë me na po llagomin, vallahi. 100% Se na punojmë. Jo, Punojmë. vallahi. Që që ka, që sa jam dur, kanë ta hanë kaj ka shorë bukë, Tu kush- shefi ka shkoni të drejtori. S'po na del ba. Këtu po shkruan edhe raki po vini në orë punës. Raki unë se pi. Raki pishë. Beqa ishin pi, beqa. Pin shpi, pi me meze. Po jo asë Shpi shkoj. po, po në shpi zdi unë është apo në shpi. Punë në orë punës apo vini. Ja shumë. Jo, shumë drejtor. Ja vetëm vetëm mali. beqa kur nëra punës ka pi raki. Ja. Që shtë më japone, plot këtu ka në që dy javë ditë si keni bjerë bërllogën. Krejt bashkisë lokale. Shumë drejtor na jemi shku po t'jur të mshet, a kemi gjetë derën mshet atë ditë? A nuk di që unë e kam operacionin tam, unë pi kabinës dal traktorin, derën, derën, a Operacioni hin, tonë ti. Pasha si të ballë, shumë drejtor e dhesha që dritë që po dritë. Po. Që po ban dritë që rrofshi që ta dy sy. Se mala atë lirë, ka ju shku, vish dyrt të mshet pi gjoj, një ditë. Shumë drejtor im shku, një derë dange, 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 beqa u kotë që ati. Fal baku, se ka bërë tash qështu. A që ta dem mshet keshka, unë po nuk po puna. derën mshele u konë Drejtor drejtor. me të bëllje. Po, a doni me punu? Drejtor nuk muna mi ty derë nure, për një korë për dhë. Se s'pi qenin zët një dërë, në sahati në korë. Edhe pi qëfar pive, shumë drejtor në s'kimi pi, Ja, Që që është drejtorit punës nuk është time ngoj. Nashta ta kanë thënë për qatë ditë që u himi mushi gasar ujin kafe që Ja, shumë drejtor, atë ditë jam hime mush ujë, një shishe me ujë se nuk ka pas ta fyti. Fyti, valla. I shegës, Shumë drejtor, me pis kom se nuk traj ku që tu gjithë të rëmë meqa. E hongë sa mishin e derët në treshë. Natën e paramit mishin e thivit të hoksha, e ngonë se s'ki rrë. Me se gjosha kërkon të shpia, nuk ka prish traktori, e ka mëjt veqa Ka vetë. shpërthy guma, pas dite, kem punu gjithë ditën para dite, e kem Bolla, bolla, a doni me bjerë bërllogën? Ta di apo ndryshi duhet me ndru vendin e punës. Dëve, Shka me na bo drejtor? me ndru vendin e punës. Qashtu do të mirën vesh me... Shumë drejtor visht veti diçka. U dhëni. Vendin e punës në nëndëm ne. Po, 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 vendin e punës, ja, ko- kom tjerë, kom tjerë të të mlu. Ma drejtori jam. Shërë A punë. pas ka naj punë edhe ma keqe, se në bërë për llogan. Boll, boll, mo, dini ja! Jashtë! Jashtë dini! Çka ka bërë qaj? Që? Edhe po vini me mësu këtu mu. Ju! O, po që shumin? Shme konë? O, mire moj, pa muj dole u ljolla. Që me dala pak? Shka je, shka qiti vllok, nëj, shka dole kënaj? E, shetam, shetita pa ka pak. A, më shetit, ani, ani, shetit. A pa ungjesh pak? Pa. Hajde, dhe një, dhe një. A, pa, ma, ne pushim. A, ku je, mile, shka ki babën? Mirë, mirë. Vete, shka ki dhe shka s'kokën të rëzi? A, për që shumin me mërzit shumë. I mërzit shumë? O. Se bo, shka u konë? Mu mërzit unë se ti? Ne, ne, vidi. Knin. Po? Ha? Kroat me re serb. Mo marë pri zatë zotin. Po, me re shumë. Pse bo, shka kanë bo? A kanë vra këma? Jo, me vra, jo. A kanë helmua? Jo, shtato? A kanë trovit në këma? Ne, ne, jo, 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 jo. Jo, a? Me re, me shtjaps ka tri dita. Mo, mili voj, shka Tri dit me shtjaps. Kroata? Kroat, Serbta? Kroat, në knin, serb, me shtjaps ka tri dita. Mo, mili voj, Me re shumë. zemrën ma kute. Qyre, po pse bre mili voj? Këta me lyp drejta veta, po krajina, Po? vogla. Në Kroaci. Në Kroaci. Serb, me lyp po krajina vogla në Kroaci. E këta s'pi ju japin, a? Kroata, ja. Ne, ne. A, pa, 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 pëll marre, pëll marre. Ja, s'pas ke faj me pas ke mërzit A, me mërzit shumë, ta. Mo, bre, me se merë me mërzit. Sebrat me rrej, bre. Shumë i pas kanë rrej, ha? A. Gjënjohi zotit. Aps. Po, po, ani pra interesant më vëlla këta. Sërbt ju jeni popull i mirë, popull i meshëm, popull i kulturun, mas ne shtet juridik, popull i drejtë. Dhe me, mas ne jeni të poqë, si ju i trubullt më ju. Shtato? Se reko? Reko, sem, që jeni, jeni të mirë. Jeni fort mirë, ju murë vesh këtë bota, din për ju. Interesant më miloj, për që vit në bëll. A të shumin me Pas ke shkuna. mërzi, a? Nuk me pas Ani, kohë me pas, nejt. ani, jo, ko, pas ke mërzi, Ditën mos e me mirë, hish. ditën e Shko, mirë. këtu nga tjeta mi livoj. Me straf mërzi ma e madhe. A, vakt, o vakt. E, më gjep, kjo dynja si pela pa fre. Që të thojnë që mi të moshmi. Hej, shka më bumë? Që mi nga të shka e marrë. Ha, gjep. Më kanë qu për misic. Hej, një koft. Hej, një E koft. kom një djalë të vllaut. Një. Mhm, Po. Djalë i vllaut. Mirë më gjep, po unë e qikë s'kom. A djalë i mirë se ka kush me të tri fakultete. Unë e qikë s'kom, Jo, gjep. jo. E kishe një qikë, qikës. Ah. Nese juja. Ah, po. E ma kanë lëvdu shumë atë qikë. Si kish kur, djalin s'kish ka me pa në ta. Sa në ta ka në kakule, djali i bukur, me tri fakultete, me zanat të mirë, tri zanat i ka. E kështu ma merr mendja që Po, po. Bo ata atë edhe qika, ma kanë lëvdu që qikë shumë, Po. të ka ta kum sy për mësi ty më nxjerr që qikë. Gjep, njëshin kom, faleminderit që më ki begenis për me ki herë mas pari. Që ne jemi kon jarona. Po, po që ata kum pas qekun, ma Faleminderit për te, gjep, bish, djalin për ma lëvdon, ku ka djali mirë, ha? A, s'kish ka me pa në ta hiq, Ani, gjep. s'kish ka me pa, sa më konë kysmet që, që bo atë që qikë. Ai, Ma faleminderit, kanë gjep, lëvdu bish, që gjep. Jo që për ta lëvdoj që ko mes, qiken, vi qëre e kini me ma gjonë bes, gjep, pa dhosht. Gjep, ajo qik, për t'i bi shkurt, ajo qik, kush sa kakin më syshë së she. Edhe pse në shkollë, shkollë në shpi me krytë e poshtë, as di shkon korzja, as di shkon kafiqi, as di shkon diska, as di shkon një lapën, as me bujt kun dhe ti gjep nuk shkon, Qe? veç miqtë të unë e vjen. Që e ku ka qikë për, për, për qatë shpi. Gjep, ajo qikë është e urët, është qikë punëtore që se ka fytyra të ukën. Gjep, për zotën, i herova më të ka gju po, këtu me bujt të unë. Si edhe për ma qysh ta shofe, Gjep, ajo është e marshme që mi ditë ajo, për shka jo ati të pakti vjen pi marrës, kuqet si bazhura. Gjep është e urët, gjep qikë me namuz, qikë me karakter, perrimi po, Ta shoh, zoti, përndinja që ka ditë mi fol. ta shofe, Gjep, ta shofe. S'nihet, bish, më sa din pse jo arti. Jo, bre, jo, po thom, ti thuj i shoki. Ani, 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 gjep, mish këshyre gjep njerë, si të mesin to, si kur të martohet ajo gjep, mi thonë, dy duart e dy komë, sa jam bën hizmet. Për djalë, si shumë polis, ka si lape, asi. Djalë i mirë, po më thonë, po, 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 unë të besoj gjep ty. Për fjalë tonë, oj, Orta! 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 Hajde! Gjep, po marrë këtë muzikë. I marrë, po ma i vetë ja ka tu. Orta! Orta! A të në po të në gjep. Po marrë këtë muzikë, që të pak. E si kretë tri. Oj, Orta, në njerë, Orta! E në pak ashtë po. Po na ka i qaj mu, po se s'gjep. Hajde për që bëni vesh. Ue ka shpër me në nuk po. Po na ka i O qaj. ka për frajerin me shku disco. Bye bye. Money, money, money. Must be funny in the rich man's world. Money, money, money. In the rich man's world. E shka jeni ka bëni ju që aty? Hajde Fatima, hajde, hajde Gjimini merri defat, hajde ma këceni qaltisti pak, kjo dashtë më, hajde tash mu marun punë. Bjeri që ato defa, hajde, jepja Gjiminis defit. Hajde, hajde me këcy ju, hajde. Hajde të daja i një orë, shka po këqyri. Inshallah. Hajde. Hajde, prunë defa, hajde, qaltisti, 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 hajde po, hajde po. Hajde, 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 hajde. Hajde! Hajde, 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 hajde! Hajde, hajde, ja! Hajde! Hajde, po, po! Hajde, hajde! Hajde, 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 jo, hajde, jo! Hajde, për herë, hajde, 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 Një sahat banot prej bërek. Tash më kaloj edhe lezeti. Po që më që me shko plebe? Më se që atë kon gjallës. Se va? Hajde, përdi. A, ku je li ba shpejt ma ki Po, a dy betose? Atë kohë. Po tase, hajde, hajde tash se mi. E, hajde se. U, po, po, s'ka çka. As mirë më s'ka qenë. O Lil! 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 Ha tash, edhe një më shku me ta ble? Edhe një orë? Jo më shka një orë. Shka lypa më unë ty. Ore, vëlla lype. Shka mbrune më mua, ta lypa me mirë. Ani? S'ka s'ka mirë, hiq. Po më s'ka s'ka mirë shëre? S'ka s'ka mirë. Po ti a lype bërek, a lype pleskavicë? Lypa bërek. Ani që ku ki, ha pra. S'pe du mi hongër Ani pra. bere mërë, ha ones. E jo pra nuk e han ti, po e ha une. Ani ha e pra me s'bo zo. He, Qashtu. se e ha. S'ka se ha. Në më me di që më djeg, pa hongër për një ditë, se ja. E sa i dha gashtar. Kuku po. Gashtar në servisit të i. Nënë e Kuku. Njola, flejti njën. Je? Ah, nëna që ka fletë. Njola, flejti njën. Fleta! Që po mërë, njëna e pa qefa. Mësën pak, po, pa qefja. Qa ki njën? Të më lë që po? Ku gjo, hiq, ik të go fly. Se më musi, sa po njën? Shka u bo sa sati? Sati njën? Në në gjysë. Në në gjysë, a ku ki nuse? Ku ku që ko nusja? Ku ku shka një me gjoje ku Ku shku mërë? Zdi gjone ku Ku më gjumja pa sy? Ku lumja? Alo, su qupi gjumit dhe sati ka kjo bo. Ku pi gjumi sa që ku shku Lumja mërë? të zotit, eh, nëna jeme. Me që që si ta sa bo Po, kja po, qta sho, po, po. Jo, jo. Qta sho, kuku për mu, qta sho. Sa po për ku asë gjotën njën? Ku asë gjotën e Ik, gjotën? ik, ik, se marova, ik, qta sho, shtyu, shtyu, ik, ik. A i lodha, Tu të shpit këtë bo, tu qu natje, tu shia borin, tu la en, tu la gastar, që, ku për hit për hit për qyri, ku për shë gastar, e shtyu, servisit më të mirë të shpit. Ku që ka thy? Ku, ku për mu, nju, sepse, kush ka për Nusja? ne? Jo, që sa po të? Hajde ma se blej servis, që unë e bëj punë vetë, e më qenë, e fshinja borë vish tjerës du. Ti vetë, a? Punë vetë. Po, e zote, ti vetë, a që ti vetë, po që, a që Ne, po ne, një ne, Unë s'po s'po punoj, s'po këpu dava djava, ti vetë. Po, zote li, e më të hopon se që që ta. Ik, se mi prishen nervat, largo, shtyu, ti shtash ti e marrë, që tash ti unë shkrej e marrë, Jo. gjimin e qetu, e për blu shkrej për vetë, o, Jo, në pas kryt ta për me Po, s'po po, qëtash e qetë? Ti e kësa unë një. Qëtash, desha, jo ti me zdesh, desha unë, ha? Jo, jo, ti me ti e kësa unë, sa Ik se kope. Që një? Ik se kope, A një bëjë të ma bërë me atë A nuse. bën me të diçka? Ku Që, gjë? pas sa kryt tam. Hiç më Po me s'kope. ku që ta me ta prit buksa, me ta gjupi gjupi të me ta. Njën, jeme se unë shkej qenë se gjina. Ku ku në është para pak e kisha pas, ti për të më shku më Që s'kova, unë kam me Ti për të më shku me qua, ti e ki qu me e kishte me vejt se ka mund të shmi ujë. Që qenë pre? Ku, në, në, jeme, a bura. Gjume, gjume, gjume më. Kuku. Se o tuta, gjume. Gjume më. Gjume. Gjume, diki këtu. Diki jo, ej, gjume. Gjume, që më gjojt. Gjume. Sa i portër dhe ti. Super gjume, gjume. A të po më më zënë pak i natje se për i kom mirë, e? Që gjume, unë më jam diki. Ja ti ja. Gjume, gjume, gjume. Gjume, gjume, gjume. Gjume, gjume, gjume. Së zë të bumër? Që o tja, që më që vonë në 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 gjysë. Ai, se vla më më dhe dhjet janë. Më dhe vëjt, po më që bo vonë. Gjume, që ta pim ka që, dhe më në mësys një qari. A ki për vlu qene? Që më që ku më blu hatë, vish mi qitë nga soar, me fi, gëk, gëk, a ki mundi me sni, a peshosh? Që u gjume? Ai, shko ti për po, që për ju. Aj, po më që vonë gjume, bërë. Hajde, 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 më që vonë hajde file. Joj, për gjum kopa? Po, shka. Po, ku jemi? Joj, po zgjodh më që në vast, si sa po. Si ta zgjim. Po zgjodh me me si piska, një herë me si piska. Si piska? Zgjodh, po të tjeni. A ki hata më mua ju? Rriti me së përzi që punë të unë edhe të dia e fiska të fiska. Shuj, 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 rri, që që qafë, shuj, tak, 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 me ta. Pro, kemi në, që, në... Unë e jam e zoja kanjakit këtu, tak, ti më së përzi. Në, a një, e di që e njona kanjakit, zoja kanjakit, bisim gong, një diska, edhe diska në bo. Lumja, në që bonë edhe herë, ti le ma, u tha, pres bok, sa lorë, këmi bo për bo. E myte, Kush më, a di më se që ti unë, ti se më gjë, Unë këmë e unë me ta, tak, shuj. Ti më një me zhvë, që i ka gjetë. A ka gjetë. Ka gjetë. Hajde. Na flete. Jo, të se ka teke. E miva. Jo, të të zonja, po po teke. Që më së sot që atë e mosh ne, ka me bluni dhe do që atë. Se jo, pas. Pas, pas, pas. Sa i porse se më lagë më të 10, që këno dhe flejt. Dhe, a më s'pëdoket se je shpit në nesjote këtu më qurë dhe catja? Një ma po do ku qenë shpitën e qotë, ti mu që këtu dhe qatja. Që, sa po kujton ti? E një ndje. Lea, dhe dhe cavati, mu qu për qumit. Unë këtu mu cjellë, një cjellë shpit, a? E po një ta Lea, unë e kërkon e në se në këtë punë i kum, i kum kry, këtë shpit e kum majtë në plonë, me të huajnë e krejt, e kjo tash më Krejt, vala, krejt. Në që ditë dhe kushia që unë e tu i po punë plaka. Qa ka hek që kenë në eme? U që ka mjellë, dohën kina mjellë. Që që po koni po që ati? Kem mjelli unë e tasha. Një ma t'ja po këto njërë që tash të qosë që me mjellë dhe dohën. A po kujton se je shpit babës tënd në flejt kur dushë, mu qu, mu qu kur dusha? Edhe t'ja po këto që jetë baba jetë një ma. Në puna gruja mak, e njona kak. Pse mërë kusa gruja ma ke njona ka? Njona ma! Njona ma! Që? Gruja? E gruja? Kajma. Kajmak? Që shë me thëmë, edhe i herë hera parë mram që që është i dhejtë cati, a more vesh? Ba, mu i lëdha shpirtin dul, kajmak ku ka kjo atë që ditë për të borë. Se sa bonjën? Ti me që thëmë, keni me dalë jashtë, krymak për. Ku më me Ba, dalë? po shpirtin ma putë. Se me sa bo? Shuj, tak, jashtë keni me flytru dy ti me që thëmë. Se edhe sa bo? Ai, bo bio moqa, pishe që ta me bo me të qu me qëto, a pishe? E, Jo, ja, Je pa e njërë pas si të A pas. i kam shë një shaka Mu të pa e? Je mu të mrim. Qëri jam? Qëri kojnë dyja? Qëri kojnë njërë? Mu të sëm kapin një Ja, pa ja, një zonin këse unë e ti qysh, më shene kojnë, Qëri? më shene kojnë këse. Qëri me kojnë? Mu të herë, mu të herë, të të foli unë dy vje. Qysh sa me E ka kojnë? shumë, shumë se vetë e Pa, ti që në muave. Pa, sy, sama. Qysh sa pa thonë? Bëj lume, në sine kojnë, Njona jeme. sine kojnë, si që pa të më dhjemë, ma po njëri në vërë se me njerë, Ku ka lidhi boks hundi dhe, mërë vetë, e? Që? Që, që, që? Me këto, a? Po, po, a? Hajde, ja? Që po? Lume, Hajde. lume, Me këndo me rasonte. lume. Njën bre, njën bre që e ka për njën bre. Njona me skoft, ja e mi Njën bre, po me njën të kërë që jetë, me po ku jetë, me kësaj të mistikisa të struj me njën. Mo me njën e me që punë, me që të më që më që më që jetë. A, për sot, së puna hati, vjellë, vjellë, vjellë. Alla, për shembull, Që sa më rëmë lemet? Ku ku më lishka ka fola jo vend në mirë. cila që e shkupit a? Jo mërë kjo ku në barica, edhe që s'dike me lexu mirë krejt e ku marrë ve. E, që marrë sene, aj. Pse më shtyme? Që se leme kë kë të gua, i kë marrë hequ. O, kanë Të garabijet e sherit të mira, kë, kë t'jesh nashtë, kë ka jes nuk si qerpiq ka dokën. E ka lojë, pa muj e dhe, O, po ta syt. o, gjim hoj, Aleksajde. që shje, Mirë, shka e ja qysh je ja. e gjim, Oj, a, se ylla shkoj, gajret po ta syt bre, gajret bre. gajret s'ta muj, ta ka s'ta ko. Takat, a ki takat kështu për mu qu mu enë pak e me. Ish, Iq, a? Ti pa kus pa ha, pa haj ke bën mirë. Grabia shehrit. Po, po, takat s'ta ko mu qu ish. A kon mjeki me të kqyra, jo a? Na i ilaçe në semën. A kon mjeki, po mjeki s'ka din një doktor i keq. Pi ilaçet, pi të bojnë mirë, ato të shtrëngojnë, e din që është din për smundja. Po, po, s'pa muj bre boll? A pa dush me më kopa, je... Është ka pa keshësh? Që ja unë të herë si motor. A po të shen po mirë. Jeve, pa po naj gare me mu, më të më dhënë. Më të forcun të katë. S'pa muj me hongër. S'pa du. A ki qenë e petët të katunit të nej? Nuk pa muj, s'kum hongër, hiq s'kum hongër. Mirë, mirë, koko, e e që... Nisa më gjellë që tash. Kur më në hongër, pse pa rranë më rëvonë? Kur e hongra? Pa rranë. Jo, për koko mirë, pas ke forcu pak takatin, mirë, nuk pas ke nis. Nuk kom takat o gim hiq mu qua pa di shqip shka pa të thotë. Ja, mirë, mirë shi që koke, mirë, unë kështë ka. Jeve, mirë, ti pa më kazosh mu mirë, ho mëre këpu të qafën, hec kështë ki ardhë me pa. Ai, unë kështë i konë smu që shtanë që ka gjuhën, s'pas ke kur gjo? E, s'kom kur gjo? Hajde ditën e mirë. Hajde mëre hec. Që ja hunë të erë, kush e thiri mëre qëto? Ma, Pa jo është. O, sil, sil. A, kur pa jam shnosh, pa m'jep garabia, tash s'mund të dush me m'plasa. E myte. Jo s'krejt më vëllavi jam këtu. Masa ma keshi pas ka rrugë dreqi për ndorë. Ha. Da. Mirë Da. Da, të më të qyja, ovaj, së Pa imam još par posla tamo. A ulje? Znaš šta je pa? Dobro, ajde, dođi kod mene, javi se sutra oko 10 sati. Tu sam, da, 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 u kancelariji. Ajde, zdravo, vidi. Mi je dobro, poznato, da, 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 pa ajde, javi se sutra, molim te. Ajde, oko 10, pa ja sam tu u kancelariji, ajde, pozovi me. Ajde, zdravo bio. Mirë dita. Dobar dan, izvolite. Oj, vëlla, na šta hina gabim. Ne, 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 stari, samo izvolite. Është tu? Hajdara nema, otišao odavde. Ja sam umjesto Hajdara više. Ajde, izvolite, šta Jo, jo, treba? kurđo, ništa. Pa samo izvolite, jeste za piće nešto ili? Jo, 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 vëlla, vish për penzion më erdha, për... Daj, šta je to za penziju nešto, evo. Këtu erdha më vëllavi nesh këtu, për gjithë i kanë nesh, që më muj ditë penzion s'ku marrë. Daj, to meni E thani da nesh për stazhe nesh, a krejt i thanë mua ashtu, te referenti, tha të shefi. Daj, pa molim vas, ovo je naš šiptarski, ja ne razumem to. Që Dajte tu na vëlla, për gjithë i koleginici. kemi bo nash ashtu. Dajte na koleginici, molim. Shpeti mu marrë vesh me to, nesh ma... Mali? Nuk ta honë të e shikoj. Për stazhe kom qëto. Šta si htio čika sa mene? A si kam i dhorati tja? Jesam. A si je të punju ma tja? Ne, pa di mi tamo i ovdje. A, me dy rrugë, o, Da. ku je. Për stazh për e kom hajtë se merr vesh ti mirë. Evo, do. sad ću ja. E, Sjedi ti. Me šitë veç stazhin që. Razumem, razumem. Sjedi. E, se, je, je, se për një kohë. Sjedi slobodno dok Je, ovo je, završimo. faleminderit. Hajde. Evo sad ću ja. Aj, aj, aj. Evo sad je gotovo. Ne, on je radnik ove firme. Da, dobro. E, dajte ovime, sada vi ovim papirima Ha? ići ćete u drugu kancelariju kod direktora za potpis. Aha. Ashtu që. Odmah ovdje ti je desno. Ani, ani faleminderit. Ashtu që. Mirë dita. Drejtori Habibi. Ku është? Da? Ja sam Habibi. Mi nënshkru që tu, e më tha kjo shefi këtu, për penzion se më ne kum punu këtu. Invalid para në mujë, që në mujë rrogë s'ku morë, i najsha krejt në nëzë që tashe, Ne, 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 ne može to. po i ku najsh krejt, Molim, molim. pse? Ne može. Ovdje treba, po, potpisat. Treba. Vidiš? O, ani hajde. Hajde. Šta? Šta? Rešenje ti je ovde, ovde potpiši. Ovo ne mora ništa, molim. Ja da popišim, a? Molim? Ja da popišim, a? Da potpiši ovde. Umrtio. Pročitaj. Rešenje. A, fali mi në shumë, se une rešenjen teme e kum nënshkru. Shi, e këto nënshkru e vetë ti. Faleminderit. A ku ma nënshkru në qëto temin? Ne, ovde ako to treba. Më më bash për i zash zotit, që është ka për thëmë, që në muj ti, s'ku marrë penzion, edhe 900 muj ymër mi pas, unë s'ka nënshkru i këto, a morë vetë, unë i kurrin të krejt me penzion e me krejt, e ftyrë së shesh, a morë vetë shka për thëmë. Izađi van. Ge, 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 ge. Hajde, marrë për thëmë, djallë. Me zjarë të më pështiti mu me nënshkru. Ditë vështira na kanë ardhë boll, pra se kemi prejt. Jo, se kemi prejt qështu. S'kemi pas luftu për qështu. Ja. Nuk kishim pa ditë gjë. Thoj ke shabapoja, dalap, dalap cile dynjoja. Po. Me sa dhe fjalët e babës për mdolin, ku më thoj ke që min më se ngofsh njonin, kimi ngu njerkën. Njerkën, po bash Që kjo koka njerka. Bash njerka. A, a lufta, më zvet. Ti mojnë man luftën. Që se moj man. A, Që si 41 jam unë. edhe unë e bisa. Edhe ti? Po, inshallah. Sa që po mujte? A je mirë? Po mirë. Shaban? Që Baba po Nove? Ka ke për djalë? Që e tona pa? Më s'dil për djalë pa lidhje. Jo, Më më s'dil pa tona pa. lidhje. Shka mora aty? Që zërë në nis? Qëto. Aha. Për shë ke të fol ju? Për luftë. Për ju? Po, I më se qef ma ti e kun luftar. O, ka të të një shumë dhe ky, edhe unë. Dhe ti? Po, që s'e dina? A më se qef ka zënë për luftën e sot. Qysh më ti që e koni vogël. I vogël? Po. Krejt mojnë më, im koni i vogël, po im konë rrapan. Që që. Im koni eu, im koni i, po I më mojnë se qef ka më. zënë një mane sot për luftë. Për luftë, nga po që mërë babë ka zënë unë se ky si mojnë më, më shta bashkë forte. Unë mojnë më në gjep luftën krejt, se 41 jam, se kemi luftu denjë në Sanxhak. Ku ki thonë që në Sanxhak, a i konë? Po në Sanxhak. Edhe unë im konë, Po, në Tërst, denjë në Tërst, në tërse. edhe unë im konë. Dhe në tërsin i kona. O, e mojnë më. Po më që se moj man. Ah, Që se moj man. Po të kanë zënë unë se ky ta sjellin Ermanune tash. Kem të luftu në Çavrak. Na njëkën italian, a pi mojnë mam. Jo, që të ja. Na njëkën një konë edhe ti aty, po s'pi mojnë mam. Na njëkën italian, kemi ikë vrap. Imi imi shpi, imi hi, unë i ku marrë dy sagja. Një sagj këti, një sagj për veti. Sagj? Ata na gjyshin me mërtëlës, na me sagjën bëshin pi plumave, imi hi në përënike, imi dola ndaj. Që A pi mojnë mam? Jo, më sa që ja. Mesazh? Ti harru ti se po me sogja, i nuk i kojnë si sogja. Atë i konë sogja të forta që se bre djallë. Ti jam për shkaj mu të. Jo i morë më mbrojt pi plumave. Që? Mas ne s'dia mua në mam, ku na njëkën italian të dhe i fashteki. Bura dhe në shok, s'kishim ka me ik, ta kun ka dorën rap ty, jemi hi një për midis të kallamoshit, jemi frejnë kallamosh, tak. Jo, edhe që të se moj man. A, A i kon me qetin ti baba? E, po, me babën, po, më, Jo, më shatë unë rrisha për mas i mramin, rreshta rusha shpinën. Po, s'desha më të paraqita, di më thonë, që gjep që unë jo ma di e sanë, se ja, mojnë manë fort. Valla i kemi luftu, vish me pas ditë, vish krejt gjep. Shka ma sishne, shka më brejnë në zemër. Kur piskaqim vdekje fashizmi, e fashistat me veti. Gjep ti e plake, s'pe mojnë manë fort punën e luftës. Pa jam konë në luftë, qysh nuk e moj man. S'pi mojnë manë. Jo, nuk e moj man që ato që janë të vërteta. Po? E që ato që janë të vërteta, të na i konë man. E shka për të më thonë? Po du më thonë që ti si konë. Po? Si konë ti luftar. Unë si më kona? Po qifta tu na kanë prunë që gjeni sot, 41-sha. Le bab tash, le. Le se Ka mirë bërë, ka për sa qef. Shele Marti. Le dhe tash bon mo, le. Ani piljo. Na jemi kon pa shkollë, jemi kon pa dishëm, Këtë shqiptare kur për gjithë besnik, a di e, e si mi mësu me tradhtu, na kemi gabu, kemi shkretu, veç ti, më shkollë, i ri, eksperiencën për para ki, ti hapi syt, se në shqitsh edhe ti me rini, për 700 barama mo s'kemi mu për të rinj, mora vesh. Ma lirë se po du, opa, pa. Pa se shumë jam ujde? Hopa, li, ka je bra, je mirë, shushia, Te shtëpia, a për ljollësha, mirë faleminderit, A moj mirë dole? faleminderit. Vallaj, këto ekonomitë e vogla që keni qenë, bashkë mirë keni po, se shka s'pe gjithë teu, besa dhe ma lirë se në përza druga, sa më. Pa mundohem për pasë Paj, me bërëshet, me bërëshet. Kjo më Dole duhet, në mazja si tuaj, i bli do spesa, dje se e marakën tare, tash hajti këshyri do shmi, po zjeta spesa, kërku në bona zerë. Po mundohem për pasë shumë spesa djeks. Një maj? Po vallaj, që. Shy, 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 shy. O, jo, mali, nuk janë këta djeks. Po, Unë vallaj, ha po, djeks, ja, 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 ja. Se, ju duke gjithë e keni zanat aty, ke, s'ke, vish mi shite. Pastaj shumë i se hak Jo për pasë shumë ty s'ta bëj. Jo, bre, bot, unë i gjë spesa që im rrit me spesa. Pasha zotën pasë shumë për djeks e kom shit si vjet çdo vjet. Unë ho djeg deri qes djeg ka 15 pa u shu pi sofrës si ho, se si bari. Jo, për Një hal. A di shka, kërkoja. Një kërko. Amar bo qyre. Një kërko. Ky specun a spec në gjë si ta marrë në duar si ta shoh me sy. Ky ky spec pik djegsime s'ka. Ky është për mi përrit, është për pleq, për plaka që s'hajnë djegës. Unë e duh në plak vish për shyti bollit 15 i hoqë si. Jo, për pasë që Gjësi i hajnë një, një vagan? Që bosë Kërko për që hajtë bua si në Shka mi kërku, bori. Ma, kjo, Ki pasë që mi... Sa ki dhe vilan mërë? Sa ki të lesh? Divra, Sa ki të lesh? divra, divra, divra. Pasë që mi... Këthe mërë se djekë se ne, pasë që mi. Ku ka neve, pasë që mi nesan mërë? Po e lexova, e kum lexu se. Jo, mërë, këto. Këto, po se po. Ha, po. Alternativa që ke shkru. A ku ka dolja? Po, mërë, çdo. Au, kur dul mër? Çdo mërë që e gjatë 12 ditë, a 13 ditë që ashtu. Më si e keq për bos, ti, Jo, shtatshja? A nonshi? Tetshi. Nonshi, a? A nonshi me tani, nonshi me që Jo, mër bos, keq je. Po, mërë, i kishin qitë do njerëz, di, do ende, në për krejt Kosovën i kishin asi, i kishin përly do njerëz. Kush tha vëlla ty? Që mërë metim ka zi? Jo, për bos, Për doja. njerëz, po metim ka zi. Ai, Më ka thirrë pranë telefonin, më ka thonë në shtëpi. se shka po shkruan bos aty? Po po shkruaj këtë emër, s'di vëlla, i Jo, amet, më së më ashtu. Mos se kjo është propagandë armiqësore. Armiki shkru, fole ashtu se nuk shkruan ashtu ne. Çfarë mi ke marrë po metin, tha unë, metit i besoj? Qërë për bosë, s'është ashtu se qërë. Unë e më rritë edhe vaktin e Rankoviqit, kohën e Rankoviqit, kur i zhlyshin njerëz, jo filioni shpion, jo filioni qështu, pa pas njerëz kur gjo, njerëz të pastër i zhlyshin. Shka vetëm a thonë ti po thu që s'është e vërtetë? Jo, bre, pa kush tha? Që mërë merë metin dash e provohet, ata marrë unë. Jo, e marrune. Ani që Kush e merë ka lexu? Meti e ka lexu. E ka lexu Meti, E ka lexu Meti. A tha, e? Po. Qyre metin e vetë. Mirë dita. A u lodhë kaja? Meti është, met, shkaj ki punë, a je mirë, po mirë, që ta meti shtu? Që, erdha më najt pak po. Ha? A di shka? Jo më me meti që tu e di shka njeva për alternativë. Po, po, po më kalzej krejt ky, po, a ki lexu ti, a? Urdhëro? Që që, a ki lexu ti? Aha. Ti se ki lexu, a? Ameti tha ka lexu Meti. Një që fol me Ametin. A viq a ki lexu, a se ki lexu? Moni, që herë me Ametin? Një në herë? Allo, a, met, shka bone? Shka? A ki lexu? A ki lexu, Martin? Dy fjerë. Pa më theti po. Ej, tash moni pa qeta? Moni pa s'ka lexu. Hajt ditën e mirë. Pa një mbosha më shfol fjalë pa lexume. A janë ju bo, hajt. Merë, merë moni një herë qërë. Amet. A tha ka lexu Meti? Po meti vetëm tha mërë bron, më ka, më ka më marrë në telefon. Po se do në bos Po atë. meti se pas ka lexu, moni ka lexu. Moni? Po, Ori Moni. merë moni në këshërë vetë moni. Mirë dita. E nese mirë mirë se unë e dita se mi shu herë që a ka mundësi Moni në ma thirë? Po, që mi jemi? E faleminderit. Mirë mirë si. Ha Moni. Shaj ki punta e mirë, apo lodhësh? Veç diçka shkurt e kam, që ta meti shtu jam, po. A, jo më në vytje alternativa që ke nonëshe ja, sa po thoshin, sa që unë dashë në fundit. A mos e kija? Urno? O, e ti a i ke thonë metit që e ki lexu? Urno? Pa i ke thonë metit që ti e ki lexu? Po njeva më ka dhunë për që ata... Po, se kush tha ty, ti a ki lexu? Jo, kush tha ty? Po, ti i ki thonë metit, a? Po, meti a metit? Aha, kush? Himi, himi e ka, a? U bo, u bo, ani, ani, po, hajde, hajde. Me se përhap këtë tjerë për t'pa lexu vet. Ku ta lexon vet, atëherë thuj Metit e Ametit e Shabanit e Hysenit. Hajde ditën e mirë. Me, Amet, më se po prallë që për i zatë zotit. pse shka të tha tash? Ore, himi, tha. E më ka Himi? thonë himi, po. Moni të i pas ka thonë imi. Ma bre bacë që s'është me Ka lexu më ndoshta? Po s'e ka lexu më kërkun që s'u dalë hala. Ta çelli himin një herë. Himin e marroni edhe himin. Hajde, qyre himin. Me marrë edhe himin. Merre himin. Ai, ame, mo bre bacë. Qyre, mëse u bind. Ata pa lexu, pa lexu, s'mund me folë më qi. Alo? Mirita, himin. O himi, him. Ha, më fal bash nere. Që te Ameti kështu jam. Shka i ki punë? A je mirë? Him, vish i pyetje, më fal që po ndërprej, e. A di shka? Jo, më s'di shka njeve, a di shka në alternative, jam bo vesvese. A, po, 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 po. E, a ka mundësi me ma pru qatë alternativë ta lexoj? Urdhno? Gjanja. Po Gjani e ka lexu ti? Qe qerallajka? Po qe qerallajka? Pa ja s'di me lexu më? Ai pa e ka lexu ti kush në shpi? Ai, tash nja nisim na. Met mas meti, mon mas moni, him mas miti, mut mas muti. Na sa shumë me të marrë telefon. Edhe kërk kur s'den me thonë që kum lexu. Po alternativa hala s'u dal. Kjo propagandë për bërë disa më na prish neve në mreveti. Që e po ta sy? E patëm në gjaku. E shpëtin? Sushit? Qysh mëre se pa patët në pazari? Pazar shkem me pas pazar, se marrin. Se marrin? Se marrin se qutë në podrum? Podrum lirë, po ta sy kun, që është farrushi, qëre? O, ma za ma keq, bre bac, ma za ma keq. Në podrum, a sa për një pëshin e? Pa i lirë, lirë, pa thonë 7.000, 7.000. Ku me atë kështë me nxërë në dinar më O, tepër ty në gjaku. bërë me për 7.000 se lo. Pa në sherë, a qutë, a qutë pazar Po aty. se marrin. Qysh mara se marrin? Shtrajti këta mos u ngifshin ej, këta vetë për shtrajtojnë sheri, shka kemi fajna? Mara pa vjej natë kur pa thojnë, s'pi punojnë katonarinja tokën, s'pi punojnë tokën, qysh tokën. Në pranverë, erë mas pari mi kit, të vana mi mi, të vana mi stërpik. Ku të vjen vakti mi vjel, pa shitet lirë. Shka me bo, ma mirë me qitë gjallë se 7.000 qese. Mara pa vjen një natë, pa vjen, pagani. Hajde bre bac, një mon, ka për një shtypje. Të një shpejt. Dhe për bre bac hiqit, a gjove ju qese për 7.000 se japë. E dheu, po na kemi jek mundi mara krejt shpia tu po një unë. Po ta këta këta, si janë veti për qyrë shka bëjë thonë. Pa e Niko. Hande konë në shpetin. Nga një hande ko leqë ato që aty në shoh. Në shoh ma së më bënë rrë se pa, pa du mu tranu. Pa mi hidhët mi kape mi përplas për tokë. Që shka bëjë thonë. E s'ko. Pi nesrit, me shku mi ndajsh pashaportët, se qitu sa me të gjonë për babë. Nuk ka me të gjonë veç pashaportët mi marrë në Gjermania Zvicër ku të buni. Vish me marka, me franga, me punu, se qështu s'punohet. Nuk pa paguhet. Nalu gjok. Nalu gjok e ma za ma keq. Se përmdoket, përmdoket gjok që i na hu. Përmdoket gjok që e kina hu për rrugën. Ah, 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 ah. Ja, hupa. Hupa, une e hupe ti. Ti apet kisha ha. Une. Une, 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 une. Hajt, hajt, hajt. O jolla jo. Ja, ja, mu të përviç. Që ka gjori, doshta me të vetë diçka. Po dhoni që dashta mu nal me të vetë, vallaj. Po s'jam piktuhit, ti mua unë ty. Vallaj, edhe unë deshta ty me të vetë. Po fol, Allah hile e di ku jam, se se di e ku më hup rrugën. a dhe ti e pas ke hupa? Vallaj, që më U ku gjok s'ka na gjetë. Ku ku gjok atë të pasha enë. Ka të mu më Ka me e majtë për miq. S'ne ka me e majtë une, që më hup. Po dhoni më hup për miq. Atë të pasha enë, ti rrugë tonë, unë rrugë teme. Ka ta kem kysmet, qështu bëja moje pa gjetë se lu. Hajde. gjojë detën më në.